Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falënderoj Allahun e lartësuar, salavat dhe selamet qofshin mbi të dërguarin e tij, Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen dhe shokët e tij. Në librin Bulughul Maram të Ibn Hajar al-Asqalanit në komentin e Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthayminit rahimahullah, te kapitulli i pastërtisë përfshihet një temë që quhet tema babu tayammum. Tema në lidhje me tejmumin. Tejmumi është pra me marr abdes apo largimi i gjunollakut me tejmum në vend të abdesit. Dhe do ta përmendim në vijim edhe formën që bazohet në hadith pejgamberit alayhis salatu wassalam. Pra ka qenë dhe ashtu siç dihet, është e qartë që abdesi merret me ujë, evitimi i gjunollakut bëhet me ujë. Mirë po, këtu duhet të mësoni edhe një çështje shumë të rëndësishme në Islam. Rëndësia namazit. Rëndësia namazit. Mungesë të ujit nuk bjen obligueshmëria e faljes namazit. Ka qenë një udhtim pejgamberi alayhis salatu wassalam, mos gabofsha duke u kthy nga beteja Benil Mustalaq dhe janë afruar afër Medinës, një vend, dhe zakonisht kanë udhëtuar natën dhe kanë pushuar ditën. Sepse natën koha më e përshtatshme për udhëtim, pra jo i nxehtë i madh, jo vapë e madhe. Dhe gjatë ditës kanë pushuar sahabët, pejgamberi alayhis salatu wassalam është ndalur me pushu. E dini që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në udhtim ka hedhur short secilin prej bashortëve me e marr në udhtim. Dhe në atë udhtim e ka pas Aishën radhiyallahu anha. Po ashtu ka qenë edhe Abu Bekri radhiyallahu anhu. Kur janë dalë me pushu, sa kanë qëndruar aty gjatë pushimit, më tej, pra pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë do nisemi dhe Aisha radhiyallahu anha, siç është e natyrshme, njeriu ka nevojë të veçohet, pra për nevojat e saj. Dhe kur e ka vrejtur që ju ka shkputur një zinxhir. Dhe ka njoftuar pejgamberin alayhis salatu wassalam që i ka humbur zinxhirin. Atëherë pejgamberi alayhis salatu wassalam ka thënë disa prej sahabeve, kërkoni zinxhirin apo hulumtoni se ku ka humbur, dhe ka pushuar edhe pak pejgamberi alayhis salatu wassalam dhe ka vendos kokën e tij tek këmba e Aishës radhiyallahu anha dhe ka zënë gjumin. Duke hulumtu ku ta gjenat pjesë të humbur, atë gjë të humbur të Aishës radhiyallahu anha, koha namazit po afrohet dhe sahabët nuk po kanë ujë. Tani çështja e gjetjes një gjë të humbur është krejtësisht sekondare, mirë po më e rëndësishme është tani çështja e abdesit. S'po kanë ujë sahabët, po vanohen pejgamberi alayhis salatu wassalam duke fjetur dhe nuk kanë dashur me e shqetësu pejgamberin alayhis salatu wassalam. Ku i nën ku? Sahabët, nga ky moment i sikletshëm. Pra ujë s'ka, koha namazit, gjëja më e rëndësishme në dunja. Namazi. Ku i nën ku sahabët? Kanë ardhur nën ku te Abu Bekr radhiyallahu anhu. Pra që të njofton Aishën radhiyallahu anha, që ta zgjon pejgamberin alayhis salatu wassalam që çfarë të veprojnë. Thot Aisha radhiyallahu anha, erdhi Abu Bekr radhiyallahu anhu dhe me çurtonte, pra prindje çurton vajzën e vet. Dhe e gozdiste me gisht Aisha radhiyallahu anha, saqë pra mënyrë çurtuese. Po vanohemi. Çfarë të veprojmë? Është koha namazit. Dhe në ato momente u zgju pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe ju ka tregu se kanë zbrit ajetet, është bëu sebeb. Pra e dini ju se feja është lehtësim. Feja është lehtësim. Nuk ka ngushtësim, nuk ka vështirësi në Islam. Çdo gjë ka zgjidhje. Pra, nëse gruaja nuk ka mundësi me shku në haxh, nuk ka përgjegjësi. Nëse njeriu nuk ka obligim, nëse nuk e arrin nisabin, nuk e ka obligim dhënien e zakatit. Kështu ka qenë edhe çështja e xhihadit që kanë ngrit pluhur njerëzit. S'kan mundësi muslimanët me bëj xhihad, i largohet përgjegjësia. Pra kështu në çështjet e fesë. Nuk ki ujë, ka zgjidhje. Po cila është ajo zgjidhje?
zgjidhja është zbritja e ajeteve, sepse kur e kemi mësuar tefsirin, nëse ju kujtohet, në usulet tefsirit të Sheikh Uthayminit rahimahullah, kemi thënë se sebeb nuzul, shkaku i zbritjes. Cilat janë shkak, disa ajete zbresin, kanë zbritur pa ju paraprirë shkak, e disa ajete kanë zbritur duke ju paraprirë shkak. Dhe tani më kanë zbrit ajetet e Tejmumit duke i paraprirë një ngjarje. Pra duhet e nevojshme të sqarohet dispozita, çfarë veprojnë muslimanët, ju kalon koha namazit. Dhe çfarë kanë vepruar? Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala e ka përmend Kur'an, pra ajeti فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا, pra nëse siç ka thënë Allah azza wa jalla, فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ. Nëse nuk keni ujë, atëherë duhet merrni tejmum nga dheu i pastër dhe ti bëni pra mes fytyrës juaj dhe duarve të juaja. Usaid ibn Hudejr, kur e ka kuptuar zbritjen e këtij ajeti, dhe tani me po kuptoi një dispozit, një rregull të ri në Islam, një lehtësim të madh. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i don nga robërit e tij veprat që janë mes dy zgjedhjeve, pra kur njeriu është përballë për të zgjedhur në dimën, gjatë dimrit për shembull, më dhon mes apo mos më dhon mes. Pra është ftohtë, ka vështirësi njeriu, ai i cili ka kuptuar fen, ju jep mes çorapeve apo kputucëve të tij, sepse është lehtësim. Ju është lehtësim. Dhe për këtë edhe në udhtim duhet shkurtohet namazi. Është lehtësim për muslimanët. Apo sunetet të mos falen, apo kur është i smur, çka përgëzu pejgamberi alayhis salatu wassalam, ata cilët janë në udhtim dhe ata cilët janë smur. Nëse vazhdimisht ne jemi të rregullt në praktikimin e suneteve dhe për shkak të smundjes dhe për shkak të udhtimit ne nuk i falim, e kemi shpërblimin e plot. Dhe Usaid ibn Hudejr ka thënë, po vazhdon mirësia e kësaj familje. Sa e bereqetshme kjo familja e Abu Bekrit. Pra, Aisha radiallahu anha, humbja e kësaj qafore apo zinxhiri të Aishës radiallahu anha sebeb për zbritjen e ajetit. Pra bereqet, mirësi, familja e Abu Bekrit radiallahu anhum xhamian. Dhe ky pra sebepi dhe shkaku i zbritjes së ajetit të Tejmumit. Babu Tejmum, autori ka thënë an Jabir ibn Abdullah, transmetohet nga Jabir ibn Abdullah, thot أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, utitu khamsan, me janë dhuruar 5 gjëra. Lam yu'tahunna ahadun qabli, nuk janë dhënë asnjë pejgamberi para me. 5 gjëra mu kanë dhënë mu, asnjë pejgamberi nuk ju kanë dhënë para meje. Nusirtu birru'bi masirat ash-shahr. Këto 5 veçoritë pejgamberit alayhis salam që si kanë pas pejgamberët tjerë. Mirë, dietarët thonë, a vetëm këto 5 janë veçoritë pejgamberit alayhis salam që si kanë pas pejgamberët tjerë? Absolutisht jo. Mirë, po kjo është taqrib li fahmi al-umur. Dietarët sqarojnë që në disa momente kur pejgamberi alayhis salam thot 5 veçori, pra për të qenë më e lehtë mi kuptu disa mesele muslimane. 7 persona do të hinin në arshit e Allahut. Apo 3 persona nuk do të shiqojë Allahun ditën e gjykimit. 3 persona, ka thonë pejgamberi alayhis salam, nuk do të shiqojë ditën e gjykimit. Ai i cili është muspil, në zogën e këmbëve se mban petkun, ai i cili ثلاثة لا ينظر الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب شديد. Ai cili është pra muspil dhe nuk po më kujtohet hadithi krejt. Pra mos gabofsha bartësi i fjalëve. Po, hadithi njohur. E Sheikhu Zanin,
ai cili është, po janë disa hadithe, por ai cili është plak i zinaçar, i varfni mendje madh, dhe ai cili është në nxogën e këmbës se ka nga mendjemasia. Por nuk do të thotë se vetëm këta persona nuk do t'i shikojë Allahun ditën e gjykimit. Sepse ai cili nuk fal namaz, ai është më i rëndë se sa ky që i bën isbat. Pra, kufizimin disa çështje nuk do të thotë definitivisht se vetëm ata do të jenë. Po kjo është lehtësim për t'i kuptuar meselën. Apo? Kjo është qëllimi. Pra, 5 apo një transmetim ka ardhur 6 veçori ka pas, mu kanë dhënë mua, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. 5 mu kanë dhënë çka s'ju kanë dhënë pejgamberëve më herë. Cilat janë ato? Mesin e tyre është që me marr tejmum. E tërë toka është e pastër dhe mundën me marr tejmum tokë. Kjo është veçori e umetit Muhamedit alayhi salatu wasallam. Por tani mi për Sheikh Udhaymini e sqaron këtë hadith shumë mirë. Para thot nusir të birrobi mesiret e sheh. Muhamedi alayhi salam ka thënë, një muaj nëse është larg armiku, do t'i futet frika në palc nga përgatitja e ushtrisë muslimane. Nusir të birrob, pra do të fitoj në këtë betejë para se të ndodhë një muaj betejë, do ta fitoj betejën. Dhe kjo ka ndodhur luftën e Tebukut. Kanë udhëtuar sahabët dhe kristianët janë friksuar nga ushtria muslimane dhe nga frika, sepse thonë dietarët apo zakonisht pejgamberi alayhis salam ka pas strategji para betejave. Nuk ka treguar se kur do të niset, por në këtë betejë ka qartësuar çdo san. Dhe ju nisur në luftën e Tebukut. Dhe ju ka fut në palc, ju ka fut, me thënë, frikat, meri, nësër të biro mesiret e sheh. Dhe Allahu alem e lexova nga Sheikh Fozani. Sheikh Fozani thotë kjo është me u fut frikë pa besimtarëve para betejës, thotë kjo është vetëm për has li nebi sallallahu, është e veçantë për pejgamberin e sa. Por Sheikh Udhaymini thotë kjo nuk është e veçantë për pejgamberin e sa. Sa më thotë është po edhe për umetin e tij, ata që janë të kapur pas sunetit të tij. Pra kjo vlen edhe për umetin e Muhamedit alayhis salam. Allahu alem bis-sawab. Pra e para, e dyta waju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura. Mo ka bo këtë toka xhami edhe e pastër. Çka do të thotë kjo? Në këtë sipërfaqen e tokës mundesh me u fal. Umetet e kaluara, e dini që ka qenë namazi, ka qenë një formë tjetër, por namazi çdo herë ka qenë obligim. Edhe për umetet e kaluara. Argumentet që përshkruajnë Isajin, përshkruhet namazin, Musajin, e kështu me radhë. Ibrahimi alayhis salam ka këshillu vladin e vet, Lukmani, djalin e vet që me fal namaz, që do të thotë ka pas namaz, mirë po namazi nuk është fal kudo që ka qenë. Po është fal vetëm në vendet e caktuara. Vetëm vendet e caktuara. Sikur tani me thonë xhumoja falë vetëm një vend, pranë xhami. Nuk mundesh me falë ti xhumon vetëm, ose kudo që të teket ty. Ndërsa namazet tjera i falën çdo vend. Pra, për umetet e kaluar nuk ka qenë e lejuar mu falë ku do të dojnë ata, në bjeshk, apo gjatë udhëtimit, në anije, apo ndërsa umeti Muhamedit alayhis salam deri në kiamet kudo që të jenë. Në aeroplan, tren, bjeshk, në deti, në punë, në udhëtim, krejt toka, përveç dy vende nuk lejohet mu falë. Cilat janë ato? Vendet ku pastrohen njerëzit, hammama. Pra vendet ku pastrohet trupi, do flasim për vetëse ato, por vendet ku pastrohet banjët nuk lejohet me u falë. Edhe dyta nuk lejohet me vareza. Vareza nuk lejohet me falë namazin. Wa tahura dhe është me është bëhë pastër. Çka do të thotë e pastër? Me marë tejmum. Me marë tejmum. Pra, ku do që të prekim në dhe, në guri, në shkretetir, në tokë, ku të jemi në barë, ku të kemi mundësi, marim tejmum. Fa ayyuma rajulin adrakathu as-salah falyusalli fi. Ku do që të jetë njeriu le të falet. Pastaj ka ardhur një vazhdimi hadithit, kur ka thonë pejgamberi alayhis salatu wassalam,
wa uhillat li al-ghanaim. Dhe më janë lejuar mu ghanaim, ghanime plaçka luftës. Wa lam tahilla li ahadin qabli. Dhe kjo ka qenë ndaluar para ummeteve, para ummetit tim. Pra, gjihadi që është bën në kohën e Musait, kohën e Isës a.s., kohën e Sulejmanit, Dhulkarnejnit, gjitha këtu kanë bërë gjihad, plaçkën që kanë fituar në betejë, krejt Dhulkarnejnin atë gjatë që ka bërë, pasurinë që ka marrë prej babesimtarëve, nuk e kanë pas lejuar me marrë prej saj, asgjë. Edhe e kanë vendosur dhe Allahu ka thënë një zjarr dhe është djeg. Kjo ka qenë prej shenjave të Allahut subhanahu wa taala. Kanë fituar muslimanët të kaluar në paraardhës Muhamedit sa, pra të kometet e kaluara, pasurinë që e kanë fituar, ajo është djeg. Ndërsa nga koha Muhamedit alayhis salam deri te Mehdiu, deri tek Isa alayhis salam që zbret në akhir zaman, plaçka është e ligjshme dhe lejohet më marr. Wa uhillat li al-ghanaim, pra ganime. Ganime do të thotë pra plaçkë luftës. Hiya ma yaghnamuhu al-muslimun min amwal al-kuffar biqital. Pra pasurinë që marrin muslimanët në betejë, në luftë ka besimtarët. Wa dhalika anna al-muslimina ma'murin bil jihad. Dhe nga kjo kuptojmë se muslimanët janë të urdhëruar me bëj jihad fardhu kifaye, pra kifaye. Dhe e pesta, më fani, e katërta, wa utitu shafa'a, dhe më është dhuruar shefati. Pra, shefati ndërmjetësimi për muwahhidinët, për ata që nuk i bojnë shok Allahut, për ehlet tauhid do të dëshmoj, do të ndërmjetësoj pejgamberi alayhis salatu wassalam. Pra, hadithu shafa'a, kjo është prej ndodhive që do ndodhin në ditën e gjykimit. Prej ndodhive që do të ndodhin në ditën e gjykimit. Prej ndodhive të mëdha. Shefati Muhammed alayhis salatu wassalam, për këtë nga momentet më të nderuara që do të jenë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, do të shkojnë njerëzit te Ademi alayhis salam. Pra kur të ringjallën njerëz do të afrohet dielli sa 1 milje, do të jetë vapë e madhe. Njerëzit do të arrijnë dikujt deri tek nyjet e këmbëve, dikujt deri tek fyti. Në ato momente të vështira, 7 persona që do të hinë në hijen e arshit të Allahut, i ka përgëzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, derisa njerëzimi të gjithë do të shkojnë te Ademi alayhis salam. Pa nuk pranon që më ndërmjetësu. Thotë unë kam bënë një gabim. Shkojnë te Nuhu alayhis salam, edhe ai arsyetohet, shkojnë te Ibrahimi, shkojnë te Musa, shkojnë te Isa alayhis salam. Derisa Isa i thotë, shkoni te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur vinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thotë ana laha. Unë jam njeriu për këtë çështje. Dhe i bjen Allahu në sejdë. Dhe bën dua, do ta falendron Allahun, do ta madhron Allahun, saqë asnjëherë nuk është madhruar në atë mënyrë nga një rob, se sa në ato momente që do të falendroj dhe madhroj Allahun Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ja Muhammed irfa ra'sak. Dhe Allahu e thratoi Muhammed ngritë kokën, pyet do të ipet. Ndërmjetëso, do të ndërmjetësosh. Washfa'tu shafa. Kërko shefat, ndërmjetësim dhe do të bësh ndërmjetësim. Por ndërmjetësimi ka 2 kushte. E para që Allahu me dhon leje për ndërmjetësim, askush s'mundet me ndërmjetësu pa lejen e Allahut, dhe dyta Allahu me qenë i kënaqur me atë. Pra s'ka shefat për babain e Ibrahimit alayhis salam. S'ka shefat për Abu Lehebin, xhaxhain e Muhamedit alayhis salam. S'ka shefat. Pra na kanë lodh me qaumije, fatkeqësisht edhe disa xhallah në vendin tonë me nacionalizëm, na kanë lodh, domethënë e krahasojnë me fenë Allahut subhanahu wa taala. Nuk i bën dobi fisi Quraysh. Pra fisi Quraysh, fisi më i mirë, familja Hashimie, familja më e zgjedhur. Abu Lehebi dhe Abu Talibi kanë qenë familjes Hashimie, familja më e mirë fytyrën e tokës. Kanë qenë fisit më të mirë pas ardhes të Ismailit alayhis salam. Të afërmit e Muhamedit alayhis salam, asgjë nuk do t'ju bëjë dobi në ditën e gjykimit. Pra, çështja e nacionalizmit apo mbjellja e kësaj çështje është rrugë që shejtani i mashtron njerëzit. Inna akramakum indallahi atqakum.
Pra, mbrojtja e dheut, mbrojtja e vendlindjes, mbrojtja e pasurisë, kjo është krejtësisht temë tjetër nga ajo që i japin kohje disa duat të dalale, thirrsa të devijimit që e kanë ndru tani pra nga të thënit vlla besimtar, vlla musliman, vlla nga gjaku, pra në një besim tjetër. Walan tardan ke jehuda, dhe ju themi atyre që ju vetëm e shkelni parimet e fesë, se edhe nëse çfarë do të veproni, nuk do të jenë të kënaqur me juve derisa t'ja shohin kryqin qartë. Pra, çka do që të vepron në thojza, në shërbim të atë dheut, apo në atë farë atë dashurin, apo kombëtarizmin që për e shfaqin në mënyrë po mundohen më paraqit si të parët, të më thonë, në këtë çështje, ata islamofob nuk do të kënaqen me ty me këto veprime, edhe derisa ta ndoj shkryqin qartë. Kështu ka thonë Allahu subhanahu wa taala. Prandaj, mos i shkelni parimet e fesë juve, mos i shkelni parimet e Kuranit, mos i shkelni parimet e ehli shafa'a. Kush do të hinë në shefatin e pejgamberit alayhis salam? Do të hinë ata arabe, jo arabe, franceze, amerikane, shqiptar, gjithë vetëm të cilët kanë thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Jashtë kësaj nuk do të bën dobi, nuk do të bën dobi. Pra, kjo çështje. Dhe Allahu duhet me qenë i kënaqur me ata që ndërmjetëson pejgamberi alayhis salam. Për këtë duhet të përkujtohen ata njerëz të cilët aq shumë japin zor kësaj teme, do të thonë nacionalizmit, siç të duhet përkujtohen se sahabët s'kan qenë asnjë shqiptar. A ju ka humbur ndonjë vlerë aty në që s'kan qenë shqiptar, apo pejgamberi alayhis salam, Rasulullah i dërguar i Allahut. Pra duhet me hek këtë lloj nacionalizmi të gabuar. Dhe otitu shafa'a, pra më ka dhënë shefati, thot pejgamberi alayhis salam, që askuj nuk ju ka dhënë pej pejgamberëve më herë. Dhe pesta, në këtë hadith, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumi khassatan. Çdo pejgamber është dërguar te populli i tij i veçantë, wa bu'ithu ila an-nasi 'ammatan. Wa bu'ithu ila an-nasi 'amma. Unë jam i dërguar të gjithë njerëzimit. Tek të gjithë njerëzimit. Pra, Muhamedi alayhis salam ka qenë edhe pejgamber i shqiptarëve, edhe i arabëve, edhe i turqve, edhe i persianëve. Ai është i dërguar i krejt njerëzimit. Është pejgamberi i fundit. Pra, ai ka ardhur që t'i thret gjithë kombësit, të gjithë popujt. Por jo thirrën që secili popull në gjuhën e vet. Pra është krejtësisht e çuditshme. Krejtësisht e çuditshme ata të cilët pra në të kaluarën çdo pejgamber e ka dërguar Allahu, çdo popull ja ka dërguar nga një pejgamber mesin atij populli. Dhe ka qenë njëri që e ka njoftur nga veçlia. Por Muhamedi alayhis salam ka ardhur në Mekka i njohur, i ditur për ardhja e tij, fëmijëria e tij, familja e tij, gjeneza e tij për të gjithë njerëzimin. Për të gjithë njerëzimin. Dhe feja e tij kalon kufit e xhirit arab. Kalon kufit, pra ka ardhur në Evropë, do të kalon gjithë botën. S'mund ta fshej askush atë, s'mund ta ndalë këtë dritë Allahu subhanahu wa taala. Pra kemi thonë lindja e diellit është në lindje, por përëndon përëndim. Pra dhe krishterizmi ka ardhur nga lindja. Që i mashtrojnë domethënë njerëzit përëndimi. Pra edhe krishterizmi, edhe ortodoksizmi, edhe jehudizmi, gjitha këto kanë ardhur nga lindja. Pra aty ka ardhur njeriu. Por nuk duhet lidhen çështjet lindja përëndim, e vërteta. Pra, Islami ka ardhur nga lindja e Muhamedit alayhis salam, ardhen në zbritjen e Kuranit për të gjithë njerëzimin. Dhe Kurani nuk mund të përkthehet origjinal. Asnjëherë mbetet origjinal deri në ditën e gjykimit.
Të gjitha gjuhët e botës përkthehet kuptimi për gjithë njerëzimin. Pra e ka zbritur Allahu Kur'anin për çdo kohë, për çdo vend. Asnjëherë nuk mund të ndryshojë. Askush s'mund ta ndryshojë librin e Allahut. A ka ndodhur që në 1400 vjet me u diskutu zhdukja e Kur'anit? Sigurisht se jo, sepse Allahu ka zbrit dhe Allahu ka qartësuar në Kur'an se ne do ta mbrojmë Kur'anin. Ne do ta mbrojmë Kur'anin. Ne duhet të ndërohemi si shqiptar, si popull. Allahu na ka ndëruar me këtë Islam. Na ka ndëruar në këtë vend, këto rrethana që kemi qenë. Kemi qenë shqiptarë një periudhë, kemi qenë ortodoks. Pra, para saj kemi qenë pagan. Njerëz kanë besu diellin, hanën, si ku në kohën e Ibrahimit, ai sa populli prapambetur, krejtësisht total. Kanë adhuru drunin, gurin, kështu gjarë pikë si lloj budallaqësh. Pastaj ka ardhur pranduria bizantine, kanë pranuar njerëzit krishterizmin, ortodoksizmin, dhe elhamdulillah më tej është pranuar Islami. Kjo është mirësia e Allahut subhanahu wa taala. Dhe Muhamedi alayhi salatu wasallam ka veçoritë që i ka pas, pra i ka pas në këtë hadith që i ka përmend, ka korë fitore 1 muaj para se të ndodhë betejë. Kjo është veçori, pra ka fut frikën. E dyta, ja ka mundësua Allahu tokën me pas të pastër, kudo që t'jemi me martimum dhe me mund të falemi. E treta, plashkën e luftës. E katërta, shefati, dhe e pesta është dërguar te gjithë njerëzimi. Pra, jo vetëm të një popull i caktuar. Jo vetëm të një popull i caktuar. Sa minuta? Dhe tani do të përmendim hadithin e pejgamberit alayhis salatu wassalam, Ammar ibn Yasir. Transmeton Imam Muslim. Ammar ibn Yasir قال بعثني النبي صلى الله عليه وسلم في حاجة. Ka dërguar pejgamberi alayhis salatu wassalam për një nevojë, një çështje. Fa ajnabtu falam ajid al-ma. Dhe çata se kohë që më ka dërguar pejgamberi alayhis salatu wassalam, unë jam bo gjunub. Por nuk kam gjetë ujë. Nuk kam gjetë ujë. Fatamarragtu fi as-sa'idi kama tatamarragu ad-dabba. Dhe ai çështjen e tejmumit e ka keq kuptuar ky sahabi i nderuar. Edhe ka thënë sikur dedhja që shtrehet në tokë, ka marrë tejmum ky sahabi. O shtreh në për shkëtim. Pra, sikur shtrehet dedhja, ka thonë, kështu kom vepru. Thumma ataitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa dhakartu lahu dhalik. Ka marrë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kam treguar këtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Inma kana yakfika an taqula bi yadayka hakadha." Thot do të mjaftonte për ty që të veprosh me duart tua në këtë formë. Thumma daraba bi yadayhi al-ardha darbatan wahida. Dhe i kam shumë me 2 duart e tij tokës. ثم مسح الشمال على اليمين وظاهر كفيه ووجهه متفق عليه واللفظ لمسلم وضرب بكفيه الأرض ونفح فيهما ثم مسح بهما وجهه وكفيه. Si ka marrë tejmum, si ka thënë pejgamberi alayhis salatu wasallam, i mshoni pra tokës dhe ato me pluhur mbesin dur, në shkët e tij, në tokë, në bardh, në dhe, por jo me qenë me ujë aty me zhyt dur. Dhe çfarë veproni? I fryni. Pastaj i mshojmë fytyrës një herë, pastaj me dorën e majt të djathën, pastaj me djathën të majt. Dhe kaq. Pra, edhe një herë, tejmumi është shumë i thjeshtë. Tejmumi është shumë i thjeshtë. Pra, me 2 durë i mshojmë tokës, dhe se ka diçka në duart tona, i frym durëve, edhe i mshojmë kaq. Pastaj edhe ose kështu dhe kështu. Dhe jemi me tejmum. Kjo është tejmumi. Ky është tejmumi që ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam. Sheikh Uthaymin rahimullah në këtë hadith na nxjerr dobi shumë të mëdha. Por këtë është dietar. Me nxjerr hadithe nga hadithet dobi. Pra një talib ilm mund të nxjerrë 3-4 hadithe, 3-4 dobi, Allahu a'lam. Por, djetari nxjerr dobi të hadithit sa që nuk i shkon mendja njeriu. Dhe sa që çdo herë kur
ka këtë veçori Sheikh Uthaymeen rahimahullah. Hadith të tjerë shumë dobi, që ty nuk të shko mendja asnjëherë. E dini atë udhimin Imam Ahmedit te Imam Shafiu, kur e ka mendu hadithin që s'ka flet gjatë natës dhe e ka mendu nxjerrjen e dobive të hadithit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka kaluar pra një djaloshi që ka pas një plumb dhe i ka ngordha i plumbi dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vendosur dorën mbi kokën e atij gjuni edhe i ka thënë ja Aba Umair ma fa'ala Nughayr. O Aba Umair, ma fa'ala Nughayr. Çka ka ndodhur me Nughayrin, emri i zogit, emri i atij plumbi. Dhe ai nga ky hadith kanë nxjerrë hadithe deri në 50 dobi. Dhe më fali kanë nxjerrë dobi nga hadith. Çka mund nxjerrë më shumë se 2-3 hadithe. 2-3 dobi. Ai deri në 50 dobi kanë nxjerrë Imam Ahmedi. Për shembull, një prej dobive lejohet me emërtu shpenzën. Sepse Nughayr ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam atë plumbi. Pra vetëm si shembull dietar me dituria rihet edhe kuptimi i fesë. Dhe çka thotë Sheikh Uthaymeen? Ana insan, do vitë këtë hadith. Idha lam yajid an-nass min al-Qur'an wa sunnah. Nëse ky sahabi nuk ka ditë formën e Tejmum, s'ka ditë, nuk i ka ditë formën e Tejmum, nuk ka ditë hadithin. Pra se ka ditë që duhet me mshu fytyrës dhe duarve. Nëse nuk ka nas citat nga Kurani dhe Suneti për një çështje, fala huwa yajtahid. Ai duhet ti merr shkaqet, bën ijtihad. Pra Ammar ibn Yasir është hadith, ka bëu ijtihad. Po çfarë ijtihadi ka bëu? Pra ka bëu gabim. Ka bëu gabim. Për këtë dietar po dhe është hadithi që nëse dietari gabon në një mesele, ai ka një shpërblim. Ai që e qëllon i ka dy shpërblim. Apo, kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mas luftës së Uhudit, mas luftës së Hendekut, e kanë thyr marrëveshjen Banu Qurayza. Dhe çfarë ka ndodhur? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke shkuar në shtëpi, me vendos ato me përgatit për më pastru, Allahu ka urdhëruar me shku edhe me luftu Banu Qurayza. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë sahabëve, askush për juve mos e fa namazin e këdis përveç se Banu Qurayza. Dhe një sahabë për me shku me luftu Banu Qurayza. Gjatë rrugës mos e fa namazin e këdis ka thonë. Deri Banu Qurayza. Gjatë rrugës ka dalë, është afru koha me e fa namazin e këdis. Disa sahabë kanë thënë dëgjon. Pejgamberi alayhis salatu wassalam e ka pas për qëllim jo me na dalë koha. E mos me falë koha, ka pas qëllim nxitimi edhe me shku sa më shpejt për Banu. Ne duhet falemi. Disa tjerë kanë thënë ai është i dërguar i Allahut, ne nuk e falim deri në Banu edhe nëse na kalon namazin. E këtu kanë lind dy mendime. Allah alani sakti ka qenë atë që kanë falë, që kanë kuptu drejt mesazhin e pejgamberit e sa. Por ata që s'janë falë, a kanë gabu? A kanë gjuna? Nuk kanë gjuna. Kur do të ishte gjunahi? Pasi që të ktheheshin te pejgamberi sa të sa do t'ju thoshte ju keni e sakta ka qenë këta, e nëse vazhdojnë ata, prapë në ato atëherë gjunahi. Pra, në këto mesele duhet të shiqohet. Pra, nëse nuk ka argument nga Kurani dhe Suneti, duhet me bëj ijtihad. Nëse ijtihadi e gabon, i ki një shpërblim, nëse qëllon i ki dy shpërblime. Anë al-qiyas fi muqabalati an-nass la ibrata bihi. Çka ka bëu kjo analogji? Ka bëu analogji në deve dhe nuk pranohet. Me një herë ka refuzuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam këtë analogji. Ana al-insan idha ijtahada wa amila al-amal wa fata waqt al-amal. فإنه لا يجب عليه إعادته ولو أخطأ فيه. Pra, ky e ka falë ma tejmum që e ka marrë ka falë namazin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka thonë përsëri. Sepse në kohën kur ky ka bëu ijtihad, nuk ka pas dije për atë çështje. Dhe tani me kur kalon ajo kohë, nuk duhet përsëri. Sepse ka qenë koha që s'ki pas një murim.
sikur mund t'i gatrohet dikuj në Ramazan, për shembull koha, edhe ai bën iftar gabimisht, dhe ai nuk e përsërit atë. Annahu yajuzu at-tayammum 'an al-janaba. Tayammumi merret edhe për gjunullak. Kema yajuzu at-tayammum 'an al-hadath al-asghar. Pra, ashtu siç lejohet për abdes, ashtu siç është i lidhshëm edhe për abdes tayammumi, është i lidhshëm edhe për gjunull. أن التيمم عن الجنابة وعن الحدث الأصغر سواء. Tayammumi është i njëjtë si për gjunullak, si për abdes. Pra, njeriu është gjunull, çfarë duhet të bëjë për tayammum sikur e përshkruam edhe për abdesin. Dhe kur merr një herë për gjunull, ai është me abdes. E ka rolin e abdesit. أن التيمم قائم مقام الماء. Pra, tayammumi e luan rolin e ujit. أن التيمم ضربة واحدة. Tayammumi është me një herë, jo një herë fytyrës, atë me mshudhët edhe durrë, po me një herë. E kuptuat pra? Jo dy herë me mshudhët, po vetëm një. أنه يبدأ في التيمم بمسح الوجه قبل مسح اليدين. Duhet me fillu me fytyrën, pastaj me durrë, sepse Allah kështu ka në hadith, edhe kështu ka në ajet, famsahu. Bëni mes fytyrës dhe duarve të juaja. فيه دليل على رحمة الله تعالى بعباده. Këtu ka argument sa i mëshirshëm është Allahu për robërit e tij, sepse ka dhënë vetëm dy pjesë të trupit, shumë lehtë. أنه لا بد أن يعم جميع الوجه بالتيمم. Patjetër duhet tërë fytyrat me shumica e fytyrës. Jo vetëm me prek, apo siç pas ka qenë disa përmend shekullimin dikush ka përmend vetëm vesht, ka prek vetëm vesht. أنه لا يجب تخليل الشعر في التيمم. Pra, nuk ka nevojë mi prek flokët apo mi mshuq shumë mjekës. S'ka nevojë. Po ashtu nuk kurzohet at-tasmiyah, me bo bismillah. Pra, është në përmendjen që duhet ka khilafa është vajiba sunet kur marrim abdes, por në tayammum nuk është përmendur. Këto ishin disa dobi që përmend Sheikh Uthaymeen rahimahullah, nuk do të zgjasim më shumë këtë ders të sonte. Lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ta shtoj dituri dhe të jap sinqeritet. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.